me kë ishte në pushime e Don Zhegrova. Era Rusi përgjigjet në 25 pyetjet. A është në lidhje Luni? Vesa Smolica ja qet pikën. A janë të vërteta raportimet mbi statusin e Adrian Gagjës? Doktor Petrita Demi, emri që personale publike zgjedhin për ta zbukuruar gojen. Far ka të re tek Adelina Tahiri. Përshëndetje të përzemërta për gjithë juve shikues të emisionit Privé, kudo që jeni duke na ndjekur. Mirë mbrëma dhe mirë se po takohemi sërish bashk. Mbrëmjen sot më nisim me një material i cili ka të bëjë me futbollistin e Don Zhegrova, jeta e të cilit është duke u zhvilluar mes Kosovës dhe Zvicrës. Ai sonte vjen në Privé për të na folur më shumë edhe rreth jetës së tij personale. Nëse nuk e keni ditur, e doni, përndryshe është edhe vllau i këngëtares son simpatike Valza Zhegrova. E ndjekim bashk materialin e parë për mbrëmjen e sotme. Është shumë i ri në moshë, por godja i suksesshëm në profesionin e tij. 20 vjeçari e Don Zhegrova është kryefjalë e medias, jo vetëm sportive, por edhe atyre roz. Si një nga emrat më interesant të sportit, e Don Zhegrova vjen në një rrëfim ndryshe për të. Stadiumi për të ka një rëndësi godja të madhe, pasi se simbolizojnë gjithë shkarët profesionit e pasionit të tij. E për këtë arsye, stadiumi Fadil Vokri ishte një lokacioni ku zhvillua kjo intervistë. Për mua është një ditë shumë e veçantë se këtu kam filluar gjithçka me futbollin, pikërisht në këtë stadion, edhe për mua është gjithmonë një ditë e veçantë të luaj në këtë stadion, sepse ndihem si në shtëpi. Po ashtu me gjithë publikun dhe fansat dhe përkrojen që kemi, normalisht që është një ditë shumë e veçantë për mua. Sot është pothuaj se çdo ditë në stadiume, qoftë në Kosovë apo ato europiane, por kujtimi i bukur mbetet hera e parë të shkeli në barin e fushës së gjelbër. Po, e mojn men, kom qenë rreth moshës 6 vjeçare kur kjo marrë për herë të parë në stadion. E mbojn men me gjyshin tim, i cili më ka regjistruar në këtë stadion për klubin futbolistik Prishtina. Edhe e mojn men gjithçka dhe shumë herë kujtoj edhe kom shumë kujtime të mira. Nga atëherë e deri tani, Zhegrova është zhvilluar goxha shumë, e madje sot me kënari vesh fanellën e përfaqësuesës së Kosovës, i vetmi ekip nacional në botë që ka 14 ndeshje pa humbur. Ndjenja ka qenë po ashtu shumë e veçantë kur ka marrë, sepse ta përfaqësosh vendin tënë është gjëja më e bukur, edhe me shumë kënaqësi kam pranuar ftesën për të qenë pjesë e përfaqësuesës së Kosovës, kombëtarës Kosovës, edhe e kom pranu me shumë kënaqësi edhe jam shumë i lumtur dhe shpresoj që do ta shohim Kosovën përpara me sukseset tona. E gjithë kjo vëmendje ndaj ekipit të Kosovës e po ashtu ndaj Don Zhegrovës përkthehet me komentet të shumta në adresë të tij. Komentet pozitive i marr si përkroje edhe i falenderoj gjithë ata njerëz që më përkrojnë edhe më japin komente pozitive, po edhe ata që më japin komente negative nuk është shumë problem. E kom cek që veç më të fortë mbojnë komente negative. Unë e këshyri drejtimin tem, punën tem, edhe munduem sa ma mirë me çdo ditë me ushtrime, me përgatitje, sa ma mirë me punu vetën edhe me pas sukses sa ma të madhë, kjo është qëllimi im. Komente negative nërës s'kom pas, që kanë ndikur në gjendjen emocionale timen, po jo, s'kom pas në e. Popularitetet Don Zhegrova nuk e zënë vetëm në Kosovë, por edhe në Zvicër, ku atje mbron gjyrat e ekipit të suksesshëm të Bazelit. Po normalisht kur je i lojtari i klubit madh siç është Bazeli, normalisht edhe atje je i polarizuar. Edhe kjo gjë të bën të ndihesh mirë, po ashtu edhe në Kosovë, edhe është një gjë e mirë për mua. Edhe pse Bazeli është një skuadër të jetë e rëndësishme, kjo nuk ka qenë ëndër e familjes së tij. E doni për përgatitjet fuqishëm që të realizoj ëndrën e të luaj për këtë skuadër. Pre fëminisë e kom posa ëndrë me lujtë për Barcelonën, edhe kjo është sinimi im edhe kom e punu maksimalisht që me arrita qëllim. Nga fusha e gjelë për të kalojmë të Kajo Rozë, e neve na intereson më shumë. Para pak dite, këto fotot e doni bombarduan Instagramin, pamjet e ti nga pushimet ku postonte vetëm po që normalisht kishte edhe shëqrues. Mirë, ku kalu pushim me familje, u konë super. Me familje, o t'i kanë tjetër? Jo, vesh me familje. Edhe pse Doni u shpesë se ishte me familje, disa i marë e qarkulluan nga pushimet e ti, e u tha se në kratë e Donit, në temperaturat e nxehta, ishte e dashura e ti. Jo, është tjeta e më privatë, s'ka dosh me fuqë.
do me da ka fasa dikush me veti për pas fasa. Jo, jo, vesh me familjen. Sigur. Sigur. E më e shpesh në pjesën roz është motra e Donit, Valza, e cila është thyer në një këngëtare mjaft të dashur për publikun. Valza është me të vërtetë një talent edhe don muzikën shumë, edhe unë motrën tema përkroj shumë. Gjithmonë çdo hap që merr, edhe ku më përkroj gjithmonë se me të vërtetë ka talent edhe mendoj që një ditë ajo ka më qenë një super yll i muzikës. E të dy personajet e njohur sot, e mund të ndodhë që Donit ta shohim në ndonjë nga klipet e Valzës. Po nuk i di, në është atarmen mund me ndodhë, po... Ma mirë pëlloj në Valzën, ajo vendosë tani. Nëse kona i ftesa ja për mu, shkoj të Valzën, pëse jo, s'ja prishë jo. Të rafim për Zhegrovën e mbyllim e ndryshimet në jetën e ti. A ka ndryshuar apo jo, fama, futbolistin e njohur si person? Jo, as pak. Unë e gjithmonë njëjtë, e din edhe shoqëria ime, familja, gjithë njerëz që rrinë me mu, e din çfarë personi jam, edhe nuk ka ndryshu as pak, as kur s'ka me ndryshu gjendja ime personale. Ndërkat vazhdojmë tutje me një tjetër material, i cila ka të bëjmë me këngëtare nga mama Shqipëri, Era Rusja, je vjen sonte në Prive, për të përgjigjur në rubrikën tonë 25 pyetjet e Prives, se çfarë ka për të na treguar artistja, e ndjekim bashkë në vazhdim. Përshëndetje Era dhe mirë se edhe në 25 pyetjet e Prives. Përshëndetje. Momenti më i vështirë për gjatë këtyre viteve në skenën Shqipe? Kam qenë me 40 temperaturë, do të konkuroja në festival dhe deri në minutën e fundit mendoja të hiqja dorë, por nuk hoqja dorë dhe shqyqy që ajo video nuk është në YouTube. Okej, a ju ardhë mirë kolegve që arritë të bësh hit dueti me Remzi Osmanin? Mendoj që ju ka ardhur mirë për erën. Okej, çka kështë ndryshu tek muzika Shqipe? Të pak më originale do të doja. Do më të rikthe tradita. Qka të bënd të mes kolegve? Si? Qka të bënd të unike mes kolegve? Jam Era. Era, je me kualitet muzikor të veçantë. Në çka ke po hajrën? Duke munduar për të qenë sa më brenda cilësisë, mendoj që kam kaluar disa vite për ta kuptuar më mirë nëse do ja shikoja ajrin apo jo, dhe tani e kuptoj që kam bërë lëvizjet e duhura. Tani po kuptoj që po filloj t'ja shoh hajrin. Mashallah, mashallah. Po, pa, a je knesh në dasmat? Mashallah, mirë. A kina i nof këtë emri që të mbet brenda shoqeve? Erushe. Ah, Erushe, a ti sojnë vajtë mirë kolegët? Më vlerësojnë, më duan, në i dua, i respektoj, kemi, i ka mërdhenit mira me të gjithë përgjithisht. Shqyrë zotit, përshkrua vetën me dy fjallë. E dashur dhe e sinqert më shumë se të gjduhet, mendoj. Ah, kjo gjithë e dyta është problematika. Më mirë. Jo, në... gjithë e përballojnë. E vërtet. Më mirë në këngën magjike, a tek festivali RTS-s? Për momentin jam më mirë në këngë magjike. Dhe pse jo, do ta mendoj edhe festivalin e radio televizionit shqiptar. Tani që kanë ndryshuar standardet edhe andej, mendoj që është mirë me konkurrim. Është mirë, valla. Rani i shkont. Mos marrveshtë tua me producentët e këngëve për çka janë më së shpeshti? Dikur kanë qënë sepse vonohesha unë, tani janë sepse vonohen ata. Kush e kesh e vesh të na thonjë? Si? Kush e qesh edhe e vesh? A, pikresh. Tani që fillova unë të bëjmë korrekte, do me thënë, tani presun. Okej, okay. Kur e kime në mu martu? Që deshet? Aja përton rrugëve të gjata të hershme? Si e, një. Aja përton rrugëve të gjata të hershme ti? Jo, i kam qef rrugët e gjata, më pëlqen të ustoj. I dashuroj, sidomos rrugët e Shqipërisë, mendoj që jemi një vend shumë i bukur. Ma dje unë edhe sarë vi këtu në Kosovë, gjithmonë i filmoj këto. Jam gjithmonë live në për rrugët e Kosovës edhe të Shqipërisë. Më pëlqen shumë, jemi një vend shumë i bukur. Do të investojmë më shumë, të promovojemi më shumë, që të shohë edhe bota se çfarë mrekullish kemi ne. Wow, s'po bosh ministre e turizmit. E turizmit pse jo? S'ma ka propozuar njëri deri tani.
A mendon edhe 10 vjet të tjera të vazhdosh këngëtare? Oh, mendoj edhe për 100 vjet të tjera. Se si e bën ndonjëherë kirurgë estetike? Më pëlqen në originaliteti. A të ka marrë malli për diell, ujë e rërë? E gjëmoj diellin ujin dhe rërën. Edhe jam nga ata njerëzit që në qoftë se do kishte 24 orë diell, do isha këtu. Okej, okay, kush të trotoj në jetë? Erusha. Ama. Nuk kanë qenë pak. Por më shumë të dhëmb ajo tradhia e njerëzve të cilëve ti i ke dhënë, dhe pasaj ka dalë që se kanë merituar, por që kjo s'ka lidhje vetëm me personalen. Mirë. A e ke shikuar serialin Game of Thrones? Si? A e ke shikuar serialin Game of Thrones? Jo, ndoshta mund të duken pak demode që nuk e kam parë, po... Ti është të dha mundësia. Uf, nuk e kam parë. Era, mendon se je bukur? Po, mendoj se jam e bukur. Mendoj që femrat shqiptare janë të bukura. Çfarë dhurate pranove për të fundit herë? Dhurat për të fundit herë ka qenë një varse. E mirë? Po, me një shoqja ime. Fatkeqësisht. A je koprate? Jo, fare për kundra si. E, lëshoj më shumë se ç'duhet. Momenti më i sikletshëm në ekran? Më i sikletshmi, kur duhet të këndoja, mu thye taka dhe kam dalë, shqyqy që i kisha fustanin të gjatë dhe kam dalë kështu. Ku e shoh veten në 20 vjetorin e karrierës tënde? Në 20 vjetorin e karrierës time, e shoh veten me 2, 3, ndoshta 4, sa më shumë fëmijë të mundet në rresht parë. Amen. Më le të mban mend emrat apo numrat e celularit? Asnjë, tjetër, jam shumë keq me memorien. Për çka nuk ja fal jetës asnjëherë? Jetës? Ndoshta këto mënyrë se si po e jetoj jetën tani dhe se si po e shijoj veten time, le të themi, edhe se si po e pranoj veten time, do ta kisha bërë vite më përpara. Wow, faleminderit për këto 25 përgjigje era dhe kalosh bukur. Faleminderit, ju dua shumë. Erdhëm kështu edhe te intervista më e shkurtër e Privës apo intervista 60 sekonde ku për mbrëmjen e sonë në pyetjet tona provokative e kemi Lunin. Se si u përgjigjaj, ndjekim bashkë në vazhdim. Përshëndetje, unë jam Luni, kjo është intervista ime 60 sekonde për Privë. Kush po e shkaton rapin në Shqip? Rapirat e dhëtë. Kush e nata? Shumë. Më të mirë femat apo meshkën hip hop? Kush dhe qiko talent? Cira kong të prekin shpirt, sa erë dhe gjë? Guns N' Roses, Paradise It. Nëse do e kishe fuqin, këtë do e largohen nga estrada? Te për shumë, nuk e di. Në emër? Spo e zetoj, po këshirë me lenë dhe timing, po nuk e di. Plët. Sa lunatik është Lune? 100%. Cilat janë tre karakteristika tua më të veçanta? Realiteti, modestia, talentin është. A ke qenë më rehat para apo pas famës? Më rehat kom qenë para famës. Kujt do të dëshiroj të dedikoj e këngë? Nonës të jam nështëta. Cila është kënga më personale që ke? Menime. Kujt nuk do t'i bëje kur këngë? Halo nuk ja kom njësë me bë këngë për tjetër këngë, shtu që se di. Cili është vesi më i keqë që ke? Nështëta harrej ka pak. E verëse? Konga në vëzosh, treptura e parë. Pa thamë hajt. Se filliti mos, që kom fillit kërë e kom bunë. A jenë lidhje? Po. Me kënë? A të dërgojnë i moshë me pullë të kuqe? Po, shumë. Cila femë në estrata e eksitat? Me Rihana. A ke posë në estrata dhe me tani ndonjë artiste shqiptare? E... Prive! Pas pak, qëfar do të ndote nëse Vesa Smolica do të ishte në një dhomë me Yll Limanin e Butrin Timerin? Cili është plani artistik i Enurit dhe Adrianit? Cilat personazhe e vizituan klinikën e doktor Petrit Ademit.
Jemi rikthyer sërish bashkë pas një bloku publicitar dhe para se të vazhdojmë rubrikën e radhës, një falenderim i posaçëm shkon për sponsorin e emisionit Privé, i cili është Fruti. E tani vjen dhe ja qet pikën këngëtarja simpatike Vesa Smolica. Çfarë dhuratë ka provuar ajo së fundmit dhe çfarë do bënte nëse do kishte mbetur në një dhomë me yll limanin dhe butrin timerin? Përgjigjet i shohim në çifta pikën. Dua të mbohem mend për veshjen ikonike, për vokalin sigurisht, edhe muzikën që e bëj. Publiku për mua ka keq kuptuar pjesën e pasme. Dhurata fundi që kam pranuar është shampanjë dhe lula, mbrëm, por it wasn't you. Pas të bashkëpunimi, vinë dosmat, nejat, edhe projektet e tjera muzikore. Nëse do t'isha me një dhomë me yll limanin dhe butrin timerin, do të ndodhte direkt bashkëpunimi muzikor. Privé. Materialet të cilin do të ndiqin në vazhdim, ju sjell dy meshkuj. Është një djalë simpatik të cilin për çdo ditë sheni në WhatsApp, në emision në Klan Kosova, ndërkësh ai tjetri ka vite që ndeshni dhe ja dëgjoni këngët e tij. E kam fjalën për Adrian Gagjen, i cili është bërë bashkë me Enor Pakashticën për të na sjellur një projekt remake këngën Ajshe. Pse pikrisht Ajshen? Ndër të tjera Adriane do të na tregojë se cili është statusi i tij, single apo në lidhje. Për detaje më të ulëtshme rreth këtyre dyve, e ndjekim bashkë materialin e radhës. Përshëndetja shumë të WhatsApp mirë se bëdakojme sot, për e fillojnë emisionin me beson në djelë se na koli krejt. Dere tani, jemi mësuar të shumë gjdo ditë punën në ekran, duke intervistuar shumë artist. Mirë po tani e tutje, Enor Pakashticën do e njohim ndryshe. Hej, përshëndetje Privé, jo më në Enorit tash e tutje këngëtari. Jena që tash në prapaskenat kongës tam të parë në bashkune me Adrianin. Edhe është një super projekt që unë e kom pritë shumë gjatë. Jena të vënu bashkë me Intermedian tash edhe kom e nusi, kom e konë shumë kolaj, pa ja, s'ka ka. Të gjitha ta që e njojnë Enorin e din që muzika të ajë nuk është rastësi. Madje daljet e para në ekran i kishte në kompeticione muzikore, e pastaj talentin e ti e transmetoj edhe përmes emisionit që drejton.
dhe gjithë presim që pas X Factor ajte debutonte me këngë originale, por që atëherë e deri tani kaluan shumë vite. As vetë se di, pse që ka zgat më buo këngëtor se nashta e kom prit momentin non-stop kur më janë njës muzikës edhe po më duket që sta shukon koha fix edhe ma mërë mendje që edhe Adrioni ka lutë shumë rol të rëndësishëm për më janë njës muzikës stash. Po verat ishin start për të, e elementet të saj ka përfshirë edhe në produksionin debutues pasi që kënga e pare e ti është remake i Aishës. Po, unë ja kom fillu me covera, non-stop këm bu covera edhe menu me Adrionin që nashta Aish është projekt i dur për unë e Mjanis edhe prej covera me dollë me një cover pak ma profesional e ma ndej me projekte tjera që jenë originalit minja të cilat jëmë t'u i punu edhe jënë këgja non-stop, mu përveti më pëlqenë ta shusholla ka një pëlqenë dhe publikët që shumë shpejt kanë marrë. Tani pas publikimit të projektit të parë, nuk duhet të presim shumë. Në fakt, në një distancë shumë të vogël kohore, gjen një tjetër këngë nga Enure. Kënga tjetër vetë është gati. Adriani është shumë profesional ka kjo pjesë. Do të thotë kur ajo lyp në sen çato e bën edhe u kry. Kjo është një sen që më ka pëlqyer Adriani, më punu me Adrianin. Edhe shumë shpejt kam marrë kënga tjetër, nuk kam më vënë hiç shumë. Shumë shpejt. Edhe pse tashmë i shtohet edhe titulli këngëtar, Enurin nuk e jam rahat në ditën e gjerimeve. Ata e kthyem në profesionin bazë që ka për momentin, si gazetar e prezantues. Hajde vëbona në prezantuesi së tashtë të thët, asë në videoklip nuk të lojnë më bu këngëtar normal, që shdo të më kanë këngëtar. Kjo është Tula. Përshëndetje. Që shpëndihesh në videoklip me mu edhe me Adrian? O, zotë, si dhe mos me ty njerë, është diska tjetër. Ka emocione. Që ne, kena kamermanin tjetër që Adrian, si pëndihesh? Top. A ke marrë durën kamerës halo? Tepër mirë. Serez është, ke ki fokusin? Po, e kom fokusin, e kom bicepsin. Ej, më tharë toni më bu gazetar për një moment, tash për këtejna ka paka gazetari. Qka të shtinë e bashkëpunu me mu? Talenti. Talenti. Ideja, plani. Nice u kom veç më do. Te për mirë, a? Që shumë të shku gjirimi të rishtash? Shumë, incizimi me i relaksum të rishtot të ketë tipe që ka i kom posa. Që sa video klipe kom bo dhe rrisot edhe kjo kon ma pozitiv, ma e relaxum. Sak si e kena pas planin, më kon ma spontan. Pa na i plan tepër preciz adin me ta ming, po më kon me marrë frëm. Ato shkan mirë dhe ma. Tepër. I vetëm edhe këtë pjesën e stafish. Ha. E veta dhe e veta. Po mëre e veta në atë pyqje. Hej! Qysh të dhimta... Ma ka marrë punën, që? Qysh të dhimta më mgju vënë kry? Jo, po të ka që tjetër kush, a vetë, vënë tjetër kush. Që e ka që lu të manë? Ideja e krejtë dhe kërë, hajde, pëse unë e vënë? Po kanë e dujnë edhe ja që vënë vënë burë, qa me bota? Ti që shë vëndi e? Mirë shë të dhe, gjithë shka është të regullë, mirë, mirë dhe tash. Shumë mirë në të shumë. Te zëtri... Mirë, super allë. E i për një spot farë. E i për mirë, po kjo ka në gjithë një televizion, kështë që e denë. Që është edhe një njëri që ka qëfë shumë e do një televizion. Do më qëpë allë, vëqë, hajtë, ma zi po më qëtë qëkë, hajtë. Qishë përshkojnë gjirimit dhe i tashë? Te për mirë, te përse gjithë mund me Adrianin knaqëm, me ty, mos e dëmës. Po kalojmë te për mirë, u knaqëm. Me Adrianin punon kë e gjagat? Sa të ka bu me Adrianin bashkë? Adrian, sa na u ka bu? Se në cilën vjetore kina? 2012. Pe 2012 së punojnë a knaqëm. Na në fakt nuk e numrojmë vitin. Na kena e numrojmë mujnë. Fakt e ose jo, ditën, na e kena ditëror. Jo, orën. Orën. E së cilën për orë kina? Do të me numrojmë. Nuk e kom digitronë. Shtorë që i kalujmë bashkë e festojmë. Knaqëm. Kjo është në më tha ma gjepsë. Po, po. Edhe me ty u knaqëm të punu. Shihet se Nuri është shumë bashkëpunues, e kjo duket se ka qenë një nga detajet kyçe pse Adrian Gaxha e rëmbeu në studion e tij. Unë do të kem bashkëpunëtor, kupton. Nuk më më qendro mbi këngëtar si ndaj far planari, domethënë jo ashtu, unë do punën pak më pozitive, të kem bashkëpunëtor të mirë, njerëz që për nime e dojnë muzikën, jetojnë për muzikë, kupton, e dojnë me gjithë zemër. Se atë nëse se ke kota gjithçka.
Por kjo nuk është e reja vet me Adrian Gagjes, që këtë heshtje në muaj e kishte bërë për faktin se po e hap edhe një biznes të ti në Shkop. Te unë kam e pas shumë treja. Jam të marrë me disa drejtime, me disa punë, ka një 8 muaj që nështë edhe ditë bordë s'kom po me thënë drejt. Jam të punu prej gjosh me njës, deri më ramje, na erë edhe nuk flej, vetëm punoj. Jam të marrë me një farë qendrë trektore që e hapet e na në Shkup, dhe një qendrë shumë e bukur. Edhe na qendrë unë e kom rë, jam të ndërtu restoranin tem, i cili do hapet për një muaj. Edhe besoj që s'keni mu kom pushime dhe keni marrë në kapje. Por të rejat nga muzika vim po ashtu shumë shpejt, pasi që ka gati edhe disa projekte të tjera. Ka muzika, ka me pas shumë treja, nuk e kom lënë nënësh. Me Nurin kemi bërë edhe një këngë tjetër, për veti e kom edhe një këngë tjetër, do me thënë sa kom mujt kom, e kom balansu, adhe në mësta kupi atë punën e energjin për muzik. Po e kom lënë pishtaturit pak ma shumë më fokusu. Thjesht kena dosh kjo këngë kartë në mënyrë shumë spontane, edhe e di që është këngë e cila përcjell një pozitivitet të madh ndaj njerëzit, sepse për mu kjo këngë është një prej këngëve më të bukura viteve 90-a që janë realizuar këtu në Kosovë. Edhe për një me e kam derin edhe qefin atin që në mënyrë spontane erdi të bëj një farë remixi. Intervistat e Adrian Gagjes janë të ralla, e në situatët të tila nuk mund të alinim të ikte për një pyetje në stil të privesë. Muaj më parë, u përfaqë këngëtari ka nisur një lidhje me një vajzë nga Ferizaj, për të cilën raportuam edhe në emision. Meqense Gagja është i hapur me media, kjo është përgjigjja e tij. Po, normal që kanë Aden, s'mi më thënë që është rënë, o kanë vërtet. Po. E tash njëjtë. E me sa duke gjithë këto muaj në herësje nuk ishin pa zhvillime të Adriani, muzikë, biznese e stabilitet në jetën private. A e keni vrejtë se gjithmonë, ku regulohemi, dukemi bukur, nëse nuk i kemi dhëmt mirë dhe të bardhë, gjithashtu edhe të shëndetshëm, nuk është që pamja jonë kompletohet. E pikrisht për këtë arsye, ne sonte në privat do t'ju sjellim një material i cili ka të bëjë me dentistin e famshëm, të pothuajse të gjitha fytyrave tona publike, Petrit Ademin. Se çfarë ka për të na thënë Petriti, e kuptojmë bashkë në materialin e përgatitur nga Florian Halile. Goja dhe dhëmbët ishin dhe mbesin një ndër faktorët kryesorë në estetikën e fytyrës së njerëzit. Dhëmbë të shëndosh, të bardhë dhe të drejtë janë ata që përmirësojnë dukjen e secilit nga ne në masë të madhe. Por kur vije puna tek kjo pikë, jo gjithkusht di të jetë dentist profesional. E kemi parë, e kemi dëgjuar për shumë raste. Është i përzgjedhur i shumë fytyrave publike ku në pyetje vije estetika dhe shëndeti i gojës. Doktor Petrit Ademi mbetet shpëtimtari i shumë njerëzve tek pjesët dentale. Të jesh dentist në ditët e sodit, sa është e lehtë është edhe vështirë. Kjo për faktin se, do me thonë, teknologjia vazhdimisht prodhon pajisje të reja të cilat sa na lehtësojnë aq edhe na vështërsojnë, do me thonë, punën. Pjesa e bukur e kësaj pune është, do me thonë, që së pari kemi pasion, e së dyti pajisjet të cilat, do me thonë, janë në klinikën tonë, janë ekskluzivisht për të parën herë. Dhe me thonë, kjo pasi që ne kemi bashkëpunim të veçantë me kompaninë Dentsplay Sirona, e cila, dhe me thonë, na i sjellë pajisjet, këtu nga Gjermania, dhe gjithmonë mbajmë trajnime për së cilin pajisjet të re që sjellim për pacientët e Kosovës. Pra ndaj, besoj që klinika jonë mbetet një brand në Kosovë, kur vjen në pytje, dhe me thonë, dhëmbë ose problemet me dhëmbë. Klinika Ona Dent ka një hapësirë të gjerë, kështu duke mundësuar që se cilin problem të pjesës orale të mund të zgjidhet në një vend. Sala e operimeve, pjesa estetike dhe laboratori janë ato që kompletojnë këtë ambient duke transformuar në një klinik me standarde të larta europiane. Dallimi fillimisht është të profesionalizmi dhe sinceriteti, në më thonë, i punës të na, dhe mas ne i pajisjet cilat ne i përdorim, për krijimin e një dhëmbi, janë teknologjisë matë avansume që ekziston në botë sot. Tjetër dallim, dhe me thonë, ka se këtu në klinikë kryen të gjitha punë stomatologjike
që ka të bëj me dhëmbin, ku dhe me thonë bohen operacione, ndryshme, implante, bohen kem laboratorin, cilin dhe me thonë i kryojmë dhëmbët vetë, problemet që mujnë me ndodhë, dhe me thonë e kem me njëherë me korrigjimin e tyne me bohen laborator, naturalitetin cilin dhe me thonë e përdorim me ngjyrat ndryshme, janë të kompanive shumë të mira që e bojnë edhe dhëmbin më dokë shumë natural edhe shumë si kur me ka një veti. Petriti është i preferuar e estradës si dentist. Mirë po kjo nuk e bën më të lehtë punën e ti. Shumë nga fytyra publike vendore din të exagerojnë kërkesat të tyre kur në pyetje vi estetika. Dhe gjithë kjo fal paraqitjeve të përhershme të tyre në intervista, klipe e xhirime të ndryshme. Po, kjo është pak punë shumë e vështirë për neve, për arsye se ata non-stop, dhe me thonë, janë në ekran, edhe gjithmonë i shohin njerëzit dhe duhet me pas normal në edhe për pacientat që si njefë kërkush kena shumë kujdes, njëti trajtim është, po ata i shohin pak ma shumë edhe duhet me pas kujdes në ngjyra, në format dhëmbit për arsye mos me dalë ajsen qesharak ose diqka, varet edhe prej personit, do me thonë, ose prej këngëtarit ose këngëtarës cila është, për arsye se ngjyrat, format, komplet qajen estetike dhëmit shkojnë pak edhe me ftyren e njeriut, i cili ka më bë, do me thonë, ju përshtatum formës ftyres, gjithë qka që ka të bëj me ftyr për me dalë, do me thonë, një dhëmë sa ma natural. Dikush kërkon dhëmë të bardhë, cilin e ne kam pak problem, se nuk du shumë e bëtë bardhë, më dalu shumë që është dhëmë në gjitur, po materialet cilat, dhe me thoni, veç edhe i përmenu ma heret, janë shumë të avansume që edhe në gjyrat e bardha, po dalin, dhe me thoni, të bukra, natyrale, po krejt në varet prej ftyres, në gjyres ftyres, formes ftyres, edhe i bojme dhe dhëmë. Normalisht që koha është një ndër faktorët kryesor në ditët e sotme. Sa më kursyeshme, aq më mirë është frytzuar. Mirë po nëse do të paraqitemi tek dentisti, llogarit të paktën një muaj punë intenzive për të përfunduar çdo gjë siç dëshiron. Kështu të paktën ishte më herët. Sot Petriti fal teknologjisë që përdor ekskluzivisht në klinikën e tij, koha është shumë e shkurtër në përfundimin e intervenimeve në dhëmb. Kozjati është 2 javë, për me dalë diçka dhe puna diçka pak më ekskluzive. Dhe thonë, gjithë shka që duhet me konë bukur, më dokë bukur dhe normal që edhe ka me zgjatë, ka me marrë kohë për me konë sa ma të kujdes shumë edhe pjesa në laboratar. Sot është një formë e re aplikimit në dhëmbë, tek njerëzit e njohur si procedura venerës, po njerëzit në shumë raste keq kuptojnë këtë punë. Venerës është procedura aplikimit të veshës së dhëmbëve, ndërsa materialet janë të ndryshme. Deri sot është përdorur IMAX, por Petriti ekskluzivisht në Kosovë ka sjellur materialin e ri që është shumë më original dhe më praktik në këtë profesion. Momentalisht njerëzit e kanë ju ka fiksuar në kry një material IMAX. Bile shpesh për vinë pacientat për thojnë për du një dhëmë venerës, një dhëmë venerës. Ai nuk është venerës, venerës është mënyra e punës, fare ka mu bo, dhe më thonë që e bën stomatologu, materiali është krejt tjetër, dhe më thonë pak pe keq kuptojnë, po dhe më thonë materiali ma i ri që egzistan edhe është, dhe më thonë, ekskluzivisht, vetëm në klinikën tonë është Celtra Duo, është e kësaj kompanisë që ceko ma heret Denseplay Sirona, cilën e këmë përdorë në shumë raste kove të fundit, është material shumë i mirë edhe qaja e bëndë, dhe me thonë, pak ma ekskluzive edhe klinikën tonë. E dim që prodhimi dhëmbit vonan shumë pas që metodat tradicionale nuk janë në favorin tonë. Por jo ma, tek Ona Dent ju keni diçka që shumë ma avancuar, ma e letë dhe shumë ma praktike. Skaneri që kjo klinikë ka, mundëson të gjitha fotografimet e gojës deri në detajnë më të vogël, e një ashtu edhe përpunimin e dhëmbet largë metodave të zakonshme. Ky material i ri, dhe më thënë që e përdorëm që ka hi për herë të parë në Kosovë, dhe më thënë ka ardhë bashkë me një skener cilën e komporosit, i cili dhe më thënë bënë skenimin e gojës në njërë dhe më thënë shumë milimetrike, cilin do me thonë skenohet këtu në gojë, bartët direkt në laboratar nalt, kryhet
dhëmbi pa marrjen e masës, pa marrjen e kafshimit, e këto sene dhe më thënë që kanë ndodhë ma herët. Në një ambient të tillë, ju do të hasni një super shërbim, profesionalizëm dhe zgjidhje të problemit tuaj deri në detajin më të vogël. Dhe kështu, fare në fund, si çdo edicion tjetër të emisionit Prive, vjen rubrika e cila gjithmonë ju informon për fytyrat tona publike me lajme të shkurta, se çfarë kanë bë, çfarë kanë do cilën, kush është në lidhje, kush është atzan e gjërat e tilla. Dhe çfarë ka sonte, e ndjekim bashkë në vazhdim. Dhurat e Dora, Dafina Zeshiri, janë këngëtarët që së fundmi solën duete me artistën ndërkombëtar. Mirë po këti trendi së fundmi është bashkangjitur edhe Genta Ismaili. Një ndër artistët që njëhet për prodhimet muzikore të veçanta në tregun tonë, ajo është në përgatitje të një projekti në gjuhën turke me një reper të famshëm në Turqi, Genta featuring Seza. Do të jetë bashkëpunimi i ardhshëm. Këngën e dyshës do ta përgatis një ndër producentët më të famshëm turk që njëhet për prodhimin e shumë kolonave zanore të filmave e serialeve në këtë shtet. Në fotografin që Prive ka siguruar, shihën Genta dhe producentin gjatë përgatitjes së këngës. Ky projekt nuk do të vënoj që të publikohet. Muaj i radhës do tjetë afati final. Si pas bunimeve të emisionit, ky projekt do tjetë shumë ritmik dhe i veçantë. Genta do të ketë edhe disa fjallë të kënduara në gjuhën turke. Një pjesë të jetës saj luksoze mund të ndjekim çdo ditë përmes postimeve që artistja bën në rrjetet sociale. Shtëpi, makinë, e blerje pa fund rrobash. Eni ekosisht dhe kërkesat e saj që gjithmonë kalojnë prishmëritë normales. Së fundmi këngëtare ka publikuar disa fotografi në një vend të largët ku është duke shijuar pushimet së bashku me bashkëshortin dhe djalin e saj. Resorti që Adelina Tahiri ka zgjedhur këtë verë është vendi i Afrikës Maureshës, teksa hoteli është zgjedhja më luksoze të gjithë rivierës afrikane, Four Season Hotel, ku një natë në këtë resort pa asnjë gjë të përfshirë ekstra kushton një më pak se 1436 euro. Çdo gjë ekstra ka kostet veçantë. I gjithë pushimi dy javore këngëtarës vetëm për dhomën do të kaloj shifrën prej 20.104 euro, e ku janë të tjerat kërkesa të familjes të rantarëshe. Këngëtarja Soni Mala, e cila së fundmi nuk po i ndahet muzikës, për asnjë moment është në përgatitje sipër të këngës dhe klipit të ri që do të publikoj shumë shpejt. Vera, Soni e sjell në ritme të muzikës tradicionale kubane. Muzika është punuar nga Jason Bowman dhe Kay Dus, ndërsa aranzhimi i këngës është bërë nga Alande. Teksti në gjuhën shqipe është shkruar nga Almenda Hoxha, kurse klipi është punuar nga Onima. Ky është vetëm projekti i parë nga 5 këngët që do të publikoj në këtë periudhë të shkurtër këngëtarja. Skerd dhe Mimoza Shkodra bashkojnë forcat e tyre për të sjellur një këngë verore. Kënga është punuar nga DJ R në studion e re të këngëtarit që quhet Atlantis në Tiranë. Teksti dhe kompozimi në këtë projekt është bërë nga vetë Skerdi, ndërsa klipi i këtij dueti është xhiruar në Shqipërinë nën përkujdesjen e JD. Kënga është e gjitha me ritme verore dhe i kushtohet një dashurie të posanisur. Ky projekt do të publikohet më një herë gjatë javës në kanalin zyrtar të Skerdit. Mimoza është e ftuar në këtë projekt, u nuk do të prezantohet larg stilit të saj të kënduar. Të gjithë njohëm kur publikoi superhitin e kohës së titulluar Ajo në vitin 2002, dhe nga i vetë nuk kemi dëgjuar e nuk kemi parë asnjë lëvizje nga këngëtarja Vjollca Robelli, që tash sa vite jeton dhe vepron në Londër. Mirë po kjo pritje saj mori fond, këngëtarja po rikthehet me më shumë se një këngë. Vjollca ka ndryshuar dhe emrin skenik, tash e tutje ai do të prezantohet si Ajo, dhe ka përfunduar albumin e saj me titull Besa, që është i bazuar në muzikën tradicionale shqiptare. Rikthimin në muzikë ajo ja ka dedikuar të katër fëmijëve të saj me qëllim që të lë trashëgim një muzikë të pasur dhe shumë artistike. Kënga e parë që sapo është publikuar do t'i paraprijë albumit të titulluar Besa, dhe është projekt i punuar nga emra të njohur në botën e muzikës angleze. Andrew Phillips është kompozitori i kësaj kënge që është nominuar për Oscar dhe Emmy, e si projekt flet për vetit e Besës së shqiptarit. Me Prive Klan Kosova ju mund të na gjeni në kanalin tonë zyrtar në YouTube. Me Prive.al keni portalin për lajmet më të reja të showbizit shqiptar. Gjithashtu edhe në Instagram dhe Facebook na gjeni me për të njëjtin emër. Ishte kjo e tëra. Unë ju dëshiroj mbrëmje të këndshme. Vazhdoni edhe më tutje të qëndroni me programet e Klan Kosova dhe ne shihemi sërish bashkë të shtunën që vjen. Tung tung.